Antarktida është një nga vendet më misterioze në tokë. Është vendndodhja më e ftohtë e njohur me një temperaturë mesatare prej -50°C dhe me një rënie të herë pas hershme deri në -90°C. Për më tepër, ky kontinent mbetet më pak i eksploruari. Poshtë akujve të Antarktidës ndodhen më shumë se 400 liqene që nuk ngrijnë falë nxehtësisë së bërthamës së tokës. Antarktida nuk ka zona kohore, nuk ka shtete dhe ka vetëm dy bankomate. Dhe nëse mendoni se ky vend nuk është mjaftueshëm i veçantë, sot do t'ju tregojmë disa nga zbulimet më të çuditshme në akujt e këtij kontinenti. Antarktida u zbulua për herë të parë në 1802-shin nga një ekspeditë ruse. Që atëherë kjo tokë ka pushtuar mendjet e studiuesve dhe shkencëtarëve të pafundëm. Si mund të mbijetojnë gjallësat në këtë të ftohtë të përjetshëm? Çfarë sekretesh fshihen në akullin që mbulon kontinentin? Ka legjenda dhe mite të shumta që rrethojnë Antarktidën. Disa njerëz besojnë se ndodhen anije aliene të bllokuara dhe të ngrira në akujt e përjetshëm. Të tjerë janë të sigurt se kontinenti fshet bazën sekrete të Rajhut të Tretë. Ka edhe një legjendë tjetër, e cila thotë se një qytet i fshehtë është ndërtuar larg nga sytë e njerëzimit, poshtë një mase të madhe akulli. Kjo pikpamje mbështetet edhe nga disa shkencëtarë, dhe ata mendojnë se Antarktida mund të jetë shtëpia e një qytetërimi të humbur. Studiuesit akoma e kanë të vështirë të zbulojnë të vërtetat rreth këtij kontinenti misterioz. Dhe disa nga zbulimet që janë bërë e kanë bërë edhe më të vështirë këtë proces. Në vend që t'i bëjnë gjërat më të qarta, disa nga këto zbulime arrin t'i ngatrojnë shkencëtarët edhe më shumë. Kafkat e zgjatura. Ky ishte një zbulim vërtet tronditës. Tre kafkat e zgjatura u gjetën në Antarktidë në vitin 2014. Këto kafka ishin mbetjet e para njerëzore të zbuluara në Antarktidë. Pjesa më mbreslënëse rreth këti zbulimi ishte se forma e tyre e zgjatur i bënte pothuajse identike me kafkat e gjetura në Egjipt, Peru dhe vendodhjet të tjera. Kafkat morën një formë të tillë për shkak të praktikave që ishin të zakonshme në mesin e disa civilizimeve të lashta. Ata përdornin metodat të ndryshme për të zgjatur kafkat që në moshë të vogël. Ky zbulim i jashtëzakonshëm tregon se mund të ketë pasur një lloj kontakti mes civilizimeve të Afrikës, Amerikës e Jugut dhe Antarktidës. Një meteor i lashtë, fushat e bardha të Antarktidës i bëjnë meteorët të duken mjaft qartë. Ndoshta kjo është edhe arsyeja që 90% e meteorëve të gjetur në tokë janë zbuluar në Antarktidë. Një tjetër arsye është se akulli i mbron këta trupa qiellore nga gryerja. Gjatë 50 viteve të fundit, njerëzit kanë gjetur më shumë se 10.000 meteorë në Antarktidë. Disa prej tyre janë më shumë se 700.000 vjet të vjetër. Një meteor me madhësinë e një patateje që goditi tokën në vitin 2002 dhe u zbulua në vitin 2015, erdhi nga Marsi. Shkencëtarët zbuluan se kjo copja është toksore shkëmbi, përmbante mbetje të fosilizuara mikrobesh marsiane. Fosile të lashta. Rezulton se dinosaurët jetonin edhe në Antarktidë. Që në vitet 80, shkencëtarët kanë zbuluar sasi të mëdha fosilesh. Shumica e këtyre mbetjeve janë më tepër se 71 milion vjet të vjetra. Këto fosile u përkasin zogjve prehistorik dhe krijesave detare, përfshirë Mosasaurus dhe Plesiosaurus. Kjo do të thotë se dinosaurët jetuan në kontinent 70 deri në 200 milion vjet më parë. Sipas shkencëtarëve, kjo është shumë e mundur pasi temperaturat në ato kohë ishin shumë më të larta se sa janë sot. Për më tepër, gjatë asaj periudhe kohore, Antarktida ndodhi në një tjetër vend, në pjesën jug perëndimore të Oqeanit Paqësor. Mbetje të ngurtësuara të një kafshe të panjohur. Arkeologët bën një tjetër zbulim të jashtëzakonshëm në vitin 2009. Akulli i Antarktidës kishte fshehur mbetjet e fosilizuara të një krijese unike. Ishte në madhësinë e një maseje të ditëve të sotme, por ndryshe nga kafshët tona shtëpiake, kjo krijesë riprodhohej me anë të vezëve dhe ajo jetoi 250 milion vjet më parë. Shkencëtarët besojnë se kjo kafshë migroi nga Antarktida për në Afrikën e Jugut gjatë periudhës së ngrohjes globale. Një udhtim i tillë ishte i mundur në atë kohë, sepse Afrika ishte pjesë e superkontinentit të quajtur Pangea. Ujvara e gjakut. Kushdo që e shikon për herë të parë, mund të mendoj lehtësisht se kjo ujvar po rrjedh gjak. Lëngu që duket si gjak i vërtet,
rrjedh mbi akull dhe derdhet në det. Por për fat të mirë, origjina e këtij uji nuk është as pak dramatike. Kjo uj varet pazakont përmban aq shumë oksid hekuri, saqë e bën ujin të duket si gjak. Cili është burimi i këtij fenomeni? Disa kilometra më larg ndodhet një liqen i mbuluar nga akulli. Kripësia e këtij liqeni është 4 herë më e madhe se sa ajo e detit. Për këtë arsye, liqeni dhe ujvara ngrinë në një temperaturë prej -10 gradë Celsius. Luginat e thata. Ndërsa Antarktida është një kontinent i mbuluar nga akulli, me siguri që nuk do ta mendonit si një vend që vuan nga mungesa e ujit. Megjithatë, Antarktida është shtëpia e një prej vendeve më të thata në planet. Këto tokë shkretinore u zbuluan në vitin 1903. Luginat kanë lagështirë jashtëzakonisht të vogël dhe ky rajon nuk mbulohet pothuajse fare nga akulli apo dëbora. Ky vend nuk ka parë shi për më shumë se 2 milion vjet. Dhe errat e fuqishme janë ato që duhen fajsuar për këto kushte. Shpejtësia e errave shpesh arrin 322 km në orë. Kur zbresin në Lugina, errat ngrohen dhe avullojnë borën, akullin dhe ujin. Në mesin e gjitha kushteve dhe mjediseve që toka ofron, këto duken të jenë më të përafërtat me ato në Mars. Për këtë arsye, NASA testoi Viking, një program eksplorimi për në Mars, në luginat e thata të Antarktidës. Whisky 100 vjeçar. Dy kutime whisky kishin qëndruar të fshehura në akujt e Antarktidës për më shumë se 100 vjet. Pasi arkeologët zbuluan këtë thesar të paçmuar, ata nuk e hoqin nga vendodhja e akullt më njëherë, sepse kishin frikë se mund t'i dëmtonin. Për këtë arsye, ata pritën për vite të tëra derisa të gjitha mjetet e nevojshme mbërritën në vend zbulim. Vetëm atëherë arritën t'i nxirrnin kutitë me kujdes. Whisky më pas u shkrin nga -20 gradë Celsius në 0 gradë Celsius. Procesi zgjati 2 javë dhe 10 prej shisheve i mbijetuan izolimit të tyre 100 vjeçar. Një krijesë frikshme. Në një thellësi prej 355 metrash, arkeologët amerikanë bën një zbulim vërtet të frikshëm. Ata zbuluan një krijesë që nuk dukej si ndonjë prej qenieve të gjalla të njohura nga njeriu. Gjatësia e kësaj krijese ishte rreth 2.5 metër dhe trupi i saj ishte mbuluar nga kocka të dala. Një strukturë e tillë trupore la shumë pyetje në mendjen e shkencëtarëve. Në ditët e sotme ata po përpiqen të gjejnë origjinën e kafshës, sistemin e saj të ushqyerjes dhe klasifikimin që i përket. Një liqen nëntokësor. Shkencëtarët njohin rreth 400 liqene në Antarktidë. Mund të duket mrekulli që uji nuk ngrin në një sasi të madhe akulli, por ka një shpjegim për këtë fenomen. Për shkak të shtypjes së jashtëzakonshme, uji qëndron i lëngshëm dhe kur temperatura është nën pikën e ngrirjes. Për më tepër, bërthama e tokës e ngroh ujin nën shtresat e akullit. Disa prej liqeneve janë aktiv. Kjo do të thotë se pavarësisht të gjitha kushteve të vështira, ka jetë në ujërat e tyre. Për shembull, kur studiuesit amerikan shpuan përmes 700 metra akulli dhe shkëmbi në vitin 2013, ata zbuluan një liqen nëntokësor. Shkencëtarët ja dolën të marrin mostra uji nga ky liqen dhe zbuluan se poshtë një shtrese masive akulli, ku nuk ishte dritë, jetonin baktere rezistente ndaj të ftohtit, që më parë kishin qenë të panjohura për shkencëtarët.